Os vesham. Lamjas derës shtëpit, qendë, kopshtet, statujat, vdekjen. Përmbledhja poetike erotika e Janis Ritos, shkruar në 10-vjeçarin e fundit të jetës së tij, flet shqip. Ky vëllim, ndryshe nga të tjerët, shquhet për modernizmin e theksuar dhe një gjumë tekst të fortë erotik. Shqipëruesja Elena Zhako pranon vështirësitë e përkthimit të kësaj poezie. Për sa i përket fjalorit erotik, kanë një gamë shumë të gjerë erotike që nuk e ka shqipja, edhe për shkak të trashëgimisë të realizmit socialist dhe të komunizmit. Për shembull, fjalë që janë thelbësisht seksuale. Në Shqip nuk mund t'i jepja me një fjalë monolektike. Nga kjo pikpamje, poezia në Shqip, poezia e huaj që vjen në Shqip, mund të përfaqësohet shumë denjësisht. Do më thënë, Shqipja e ka gjithë të leksikun, edhe strukturën sintaksore. Botuesi Petri Tymeri sugjeron referenca nga vargëzimi popullor. Por shpeshherë këto që mendojmë që nuk i gjejmë dot, shpeshherë edhe terma të erotikës, apo dhe qikë më shumë shpesherë, mund t'i gjemë të vargëzimi popullor. Në vargëzimi popullor janë kultivuar këto dhe ka krasime shumë të guzimshme që nofta poezia jonë tradicionale, si që fatë ju realizmi socialista apo komunizmi që keni ka që frikë, nuk i paska lejuar, po vargëzimi popullor i ka me bollëkë. Dhe thëmë mund të gjemë të gjithë shumë shumë të bukur poetikë. Përmbledhja poetike erotika është ndarë në tre pjesë. Në të parën, përfshihen 24 poezi të shkruara në titullin Suite minore në të kuqe maxhore. E dyta është një poem strofash të shkurtra, Trupa lakurish, ndërsa pjesa e tretë, Fjala mishtore, i afrohet më tepër prozës poetike